Sot do t'i prezantojmë një pronë për të cilën e kemi ekskluzivitetin e shitjes. Rezidenca Lisi Art, një rezidencë me një sipërfaqe 22.000 m2, ku në të janë ndërtuar 22 vila. Vila që ne disponojmë për shitje ka një sipërfaqe 770 m2 truall dhe 440 m2 ndërtim. E bën atë një prej vilave elitare në rezidencë. Një kombinim i luksit dhe natyrës, i organizuar në dy kate dhe pishinë private, me një planimetri shumë të përshtatshme dhe me disa poste parkimi, ku muret e jashtëm të vilës janë të veshura me gur dekorativ për të krijuar një harmoni me peisazhin e gjelbër të liqenit të Farkës. Kati i parë i vilës organizohet nga një ambient ndenje, një ambient gatimi, një studio, një dhomë gjumi, një depo, dy tualete dhe një dhomë teknike. Dhe kati i dytë, i cili organizohet nga një ambient ndenje së bashku me oxhak, një ambient gatimi, tre dhoma gjumi, dy tualete dhe një garderob. Kemi akses direkt me pishinën dhe një xham panoramik, i cili na ofron një pamje të mrekullueshme drejt pishinës dhe kopshtit, por po ashtu dhe një ndriçim shumë të mirë si pasojë e orientimit lindje, jug dhe perëndim. Disa detaje mbi ndërtimin: hidroizolim, shtresë avullizoluese, shtresë ajri, shtresë niveluese, sole tarace dhe muret e jashtëm, të cilët janë të veshur me gur dekorativ, ashtu siç e përmendëm edhe më parë. Pra, pyetja është, çfarë do bësh ti? Më kontakto sot për një vizitë nga afër.